Unë vazhdoj të përmbam asaj pikpamjes që theksoj edhe zoti Çanja, që pavarësisht mëkateve që ka bërë Kurti dhe qeveria e tij, gjithsesi unë do të thasha ky problemi që u zgjidh ishte një arritje, sepse Kosova do të paraqitet atje Republika e Kosovës, jo me ulmik. Dhe kjo është pozitive, them unë. Dhe tani ka qenë me Asterix. Me Asterix. Po jo, po nuk është pak. Sepse nuk e ishte dot. Tani ka heq, një kjo. Tani e dini ju që çakullohet në Kosovë, në Serbi, domethënë me reciproke janë tabelat. Sakt. Po nuk ishte kështu. Nuk ishte kështu, sepse ajo marrveshja për tabelat nuk zbatohej nga qeveritë më pashme. Qeveria Kurti ndërhyre bëri. Të them të drejtën, unë e quaj pozitive edhe atë që mori masa për ato bankat edhe për postat serbe. Çfarë duan postat serbe aty? Pa licencura. Aktivitet ilegal. Apo jo? Nuk ka njëri vrejtje për to. Vrejtja është që pse nuk konsultohet për para se të marri vendimet të tila të forta. Po ta them unë pse? Po ta them unë pse? Do më si që gjikoj unë. Sepse edhe qeveria Kurti, po edhe popull i Kosovës, se disa thonë janë zhgënjur alatet ndaj Kurtit. Po pse Kosova nuk është zhgënjur ndaj alatve? E dini kur ka filluar dialogu? Bisedimet teknike në 2011. Sakt. Para 13 vjeç. Ku jemi sot? Domethënë janë këta alat që na kanë kërkuar gjithmonë. Shtyheni. I çik më vonë, nuk është momenti. Nuk është momenti. Krijoni probleme. Po, më falni, po tani kur do vi ky moment? Kur do vi ky moment? Kur është fundi? Durimi ka kufi, po thoni. Po, domethënë është në drejtën e vet, edhe Albin Kurti, po edhe populli i Kosovës të zhgënjehet në qëndrimet e alatëve. Dhe un këtë e mbështes. Një mbështes gjithashtu guximin e Albin Kurtit, si kryeministri i Kosovës, për t'u thënë alatëve atë që mendon. Atë që mendon ai se është e drejtë. Sepse, për fat keq, ne vujmë nga kundërta, politikanë shqiptarë, edhe këtu, ku jemi ne, në Shqipëri, po edhe në trojet tona, shqiptare, edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, shquen për një diçka tjetër, për qëndrim servil, ndaj alatëve, servil, por alatët tanë, që janë serios, nuk ka nevoj për servil, vërzetni, ka nevoj për njerë serios. Dhe unë ja të mirë guximin që nërmer Albin Kurti për të thënë, orë zëtëri, aleat tanë, këtu nuk e keni mirë, me ndoj, se gjithë shtetar e ka për detyrë të bëj këte. Është tjetër gjë, a e merë parasysh aleati, apo se merë. Po aj, du të thotë mendimi ti. Pse ka zhjetë popullet? Për të thënë lepe peqe? Ambasador, falenderoj. Të nderuar shikues, ne shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e fundit të kësaj bisede në Balkan Talks. Mos u largoni, vetëm fare pas pak sekondash.